Na ka me dërgu një papagall një herë. Po du me po një sfidë me dikën. 3, 2, 1. Hajde për hajde koft. Këto kena standard, me thonë çdo ditë pa dërgu ka një bakllavë, s'ndodh. Goto, goto, goto. 80% porosive çdo postierit kryen para orës 1. I ki 12 euro për pagesë. Shënjestër.net. Jena ardhë në Hajvali të njona prej postave ma të forta në Kosovë. Po du me po një sfidë me dikën prej postierave, porosinë e parë mas shpejti që e ka dërgu, unë e më munu mja thy qatë rekord. Të shohëm apo na e dën. Përshëndetje. Porosinë e parë që e ka qu mas shpejti, këtu në Prishtinë për shembull, mas e jena, unë e më munu mja thy qatë rekord. Po, provojna diqysh edhe pse për rekorde na jena të parë, të ki problem, të kallzoj drejt. Qa janë të bosë tash ka kanë mbledhë? Sot është e premte, do me thonë shumica barazimeve kryen sot, në fund t'javës, kanë qef klientat, edhe si që po sheh, ka barazime shumë. So herë njovë të keni barazime? Barazimet bëhen çdo ditë javës, që kanë qef klientat, do me thonë sipas dëshirës, që kanë vënë atyne, që kanë mas leti, mas mirti. So është rekordi që e keni për porosinë e parë? Rekordin për porosi të parë e kena shumë të fort. Rekordi është 5 minuta për porosi. 5 minuta? 5 minuta. Ka gja probleme pas na me krejt. Probleme ki. Këshërë gjoma është cilën e keni ma ofër. Sta është tani ma jënë ty, Depas. që sta e kena në hymje t'Ajvalis. të Hymje ofër. t'Ajvalis? Po. Që Po qa pe dush më koni fort për me qu. Na shta sto kam gjasa me kry. Qa Okej. po, mas shumë të kime. Kej rrjedhezën, klimën të lëshojnë asë zhek. Po. Krejt me klim janë, Okej. mërdhin. Mopsin që të do më thonë pëlqej. Hajde, Porosin gati, porosia që të. A ki një timer që të po? 3, 2, 1. Hajde për hajde koft. Rekordi që kime thy është 5 minuta, për sa punë që kime kry? Wallahi, probleme kam. Që 20 sekonda të shkun, shtu shpejt pas kam e shku. Sa punëtor jeni komplet? Total, do me thonë 4 depo që i kem. 4 depo i keni? 4 depo, po është depo jam Pozheran, Deqan edhe në Prizren, edhe kjo që kem këtu në Ajvali. Total jena rreth 100 punëtor. Hej, a ma thirr? Thirr ma që numër? Mos të vanona. Goto, goto, goto. Your destination will be on the right. Ale, përshëndetje. Për një porosi që ju thirrë më herë. Okej, na për pak jem aty kësmet. A mund është me dal? Që e ofër në për rrugës kryesore është tash jem të hi kësmet. A që ke? Qëtë? Hajde. So u bënë në minutat bre? 3 minuta deri tash. Na është edhe për thënë rekordin. Ju ka afru pa e ke mirë. A ka që vënë klientat? Ndodh ka njerë, po kur shoferi e kry punën mirë, Pjesë e punës. pjesë e punës. A jem të hyp numrat që ato është dryp? Të hyp, të hyp. Të hyp, që po, të mirë je. Edhe një minutë e gjysë ku. Se pas ka torë kliente me na prit. Jem të bo një video, po ti s'dukësh. I ki 12 euro për pagesë. Okej, veç muj me shif O, këqyre. lejohet hapja. Këqyre është në rregull. Pagesën. Faleminderit shumë. Me 10 sekonda ekstra, të më thonë. E thejme rekordin. E thejma? Po, për ajë. Rekordi i ri. Që, 2, 1. Ka gjë një farë shofere po dalë, edhe me asistent. Ky postierat zakonisht s'besoj që kanë asistent ashtu. Pick-up-at kerret që bortin porosi sa janë? Makina kena ma shumë se staff, i kena për mi 110 vetura që janë në përdorim. Për porosi. Për porosi, po. Qa është për shembull një sen mas i çuditshëm ose interesant që ju bjen me dorëzu? Po. Po tash na bjen, na ka rotur Lifarseni me dërgu edhe neve post, jena mësu me gjithçka. Diçka që më bjen men, Që ja vlen mu përmen, besoj, na ka ra me dërgu një papagall një herë. Papagall? Papagall. Okej. U konë, do me thonë, në kuti, i ka pos do vrima t'ajrit, edhe kena dërgu me kujdesin ma të madh ato, po kuptohet. Qashtu po dërgoj ke, do me thonë? Po, paketim. Na ka ra me dërgu bakllova, këto kena standard, do me thonë, çdo ditë pa dërgu ka një bakllavë, s'ndodh. Si rast më kujtohet, njerë ka ndodh, ka pas me çu një porosi në Dragash, maje malit, me thonë, një farë mënyre, edhe ka qëllu reshje bore e madhe, rruga ngric, ka pas problem, po porosia me rëndësi në fund ditës u dorëzu, gjithçka u kon rregull. Edhe pse nashta u dasht me ndërhy me autobartje, me hek prej borës pikapin, me rëndësi në fund ditës porosia u kon e dorëzume edhe klienti u kon i knaqt. Si emni Çita, do të thonë. Emri Çita, po të kallxon boll, besoj fol edhe për veti, po edhe në pikap, edhe gjithkund na reklama e kena shpejtësia nuk është luks, por standard. 80% porosive çdo postierit kryen para orës 1, do me thonë. Para orës 1? Para orës 1, jena vetmja postë në Kosovë që e ka qit shpejtësi, qit standard, që me mujtë mu kry 80% porosive para orës 1 çdo ditë. Sa porosi bjen një postierit në ditë me i dërgu? Po, mesatarisht kisha thonë një 80 porosi në ditë i kryn postierat. 80? 80, po. Qysh i keni bashkëpunimin me biznese, ta është vështirë me bashkëpunu me biznese, ja? Jo, deri tash po kena pas letë kisha thonë se bizneset dalin të knaqta me njëherë, edhe puna e tregon të vetën, normal. Po, për çdo biznes, për çdo klient që kena marrë, i kena thonë njëherë provoni, edhe e kam po vetë që me të vërtet me shpejtësi nuk ka, se është shpejtësia i knaq klientat edhe na dojna do me thonë që biznisi mu fokusu veç të shitja edhe të produkti, që mos me pas dert hiq këtë pjesën e logjistikës, dorëzimit produktit, ato e menaxhojna krejt na, do me thonë. Për me thy rekordin, u dasht një bo tonat, e, A ka me met gatë kë rekord, a je? Jo, kë rekord, s'ka me met gatë, hiq të jeta vetë me njerë, postierat janë të gatishëm për çdo sen. Faleminderit shumë. Faleminderit. Shihemi kismet. Shënjestër.net.